Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Do befasoheni kur të mësoni atë që ndodhë organizmi tuaj nëse konsumoni vaju liri. Kur njeri u shqehet, në gjakun e ti rritë në nivelli një proteine A4 e cila lua një rull të rëndësishën në parandalimin ataku në zemër dhe ishemisë. Rritja e niveleve të kësaj proteine ndodh kryesisht kur njeriu konsumon vaj ulliri ose ushqehet me yndyra të pangopura. Së fundmi, studimet kanë zbuluar se kjo proteinë parandalon dhe bllokimin e enëve të gjakut, një gjë e tillë mund të shkaktohet nga ataku në zemër, ishemia ose humbje se jetës së parakoshme. Në shumicën e rasteve ataku në zemër dhe ishemia shkaktohen si pasojë arterosklerozës. Kjo është një sëmundje që ka të bëj me blokimin e nëve të gjakut nga plakat arteroskleroticet të cilat bivendose në arterje dhe pengojnë në qarkudhimin. Këto plaka përbëhen nga ndyra kolesteroli, kalqimi dhe substancët e tjera. Proteinat apo lipoprotein A4 pengon blokimin e nëve të gjakut duke ndryshuar formimin e plakave që mbi vendose në qarkullimin e gjakut. Kjo protein nga dalison arteroskleruzën dhe shuan edhe problemet të trombozës. Nivele dhe sajtë larta, kur njeri u konsumoni në dyrnat dhe si që është vaj u lirit, ndihmojnë në shëndetin e zemrës. Pra konsumi i përdorimit të vaj të u lirit, ndihmojnë edhe kundër këtyre problemeve si që është edhe problemi i shëndetit të gjakut. Konsumi i vaj të u lirit të mbron edhe për një gjumë të shëndetësër. Përveç e lidhjes se kësaj proteine në shëndetin në zemrës, shmangja ta në zemrë ose i shemis shkenstarë zbuloj në diqka tjetër interesante. Intensiteti kësaj proteine në gjakësh me i lartë kër njeri u është në gjumë, me i ullët kër a i është zgjuarë. Kjo si pas studimeve do të thot që njeri u është imbrojtur kur është në gjumë. Gjastat e një problemi kardiovaskular janë më të ndhaja në mëngjes. Ngrënja ushqimeve të pasur në ndyrë të pangopur bashkë me një gjumë cilësor, kryon kushte perfekte për ulljë e reziku të atakut kardiak dhe ishemis, citon webmed. Të shumë të janë ata që konsumojnë në ndyrën pasi mendojnë sa jo është e dëmshme në disa raste dhe përsëri e hanë mund të ndodhë që në disa rast ajo të dëmtojë, por gjithashtu është dobishme për shëndetin. Të, të gjithëve që u pëlqen vaj i ullirit, sidomos kur ai është ekstra i pastër, ofron shumë vlera për organizmin. Si pas bright side do të sjellin përfitimet kryesore që do të marrë organizmi juaj nga konsumi i vajit të ullirit. Vaj i ullirit është i pasur me yndyra të shëndetshme, yndyra të cilat janë shumë të vlefshme për organizmin dhe mirëqenien tuaj. Vaji ullirit mund të jetë gjithashtu shumë i vlefshëm edhe për të mbajtur nën kontroll përdorimet e antioksidantëve. Vaji ulliri i ekstra i pastër është mjaft ushqyes, përveç acideve yndyrore që ai përmban, ka sasi të mirë të vitaminës E, vitaminës K e të tjera. Antioksidantët e gjetur të vaj u lirit dihmojnë në luftimin e problemeve serioze. Ato mund të luftojnë në përforcimin e imunitetit, parandalojnë në rritin e kolesterolit dhe mbrojnë në zemrën nga problemet të ndryshme vaj u lirit ndihmon të keni një zemër më të shëndechme. Si pas bright Side, kur gjakun pikset dhe qërgulluhet, a i nuk mund të shkoj dirë në tru ose në zemër dhe përpasoj shumë njërës pësoj në sulme në zemër. Një studim ka zbuluar se konsumi vaj të u lirit që është një burim i mirë i ndyrnave të shëndechme u le rëziku në dëmtimit të mpikseve të gjakun në zemër. Vaj u lirit nëse konsumohet në djetën tuaj nuk ju lejon që të shtoni në peshë. Një lajmë i mirë për të gjithë ju, nëse ani vajulliri, ju as nuk do të dobësojeni dhe as nuk do të shëndosheni, trupi juaj do të jetë po njësoj. Studimet të shumë ta kanë lidhur modele dietike me zdetare të pasura me vajulliri me efektet të favorshme për peshen e trupit. Si pas studimeve, konsumi vaj të ulliri që një rritje të peshës prandaj, sugjerohet ta konsumonja të pa problem. Vaj ullirit është i mirë kundur problemeve të Alzheimerit. Sëmundja mundi Alzheimerit është sëmundja mundi ame zakonç me neurodegenerative në botë. Një nga karakteristika dhe saj kyqë që është dërtimi të ashtu që hajturës plaka amiloide beta brenda qelizave të trurit. Në një studim të kryrë së fund mi u zbulua se vaj u dhirit mund të ndihmoj që në eqin e këture plakave nga qelizat dhe trurit. Zvoglon rezikun e diabetit të tipi 2. Si pas studimeve të cituara nga Brightside, vaj u lirit ka efekte maknice në mbajtë në në kontrol të sheqeri në gjak dhe ndishë më në insulinës. Vaj u lirit u lë reziku në diabetit të tipi 2 me të pak të 20%. Vaj u lirit është gjithashtu shumë i mirë edhe për stomakun të uhaj. Edhepse vaj i zë një vënd të rëndësishëm në kuzhin, në fakt, pirja e ti do ju lejoj që të merë një të maksimale njihet për efektet pozitive në zemër, por mrekulli që bërë në trup, shkoj në përtej kësaj. Si pas brajtë duhet të konsumon një shdo më të pak një lukë me vaju për të marrë përfitimet e ti në shëndet. Vaju liri të ekstra i pastor mund tjetë sekret për ullin e glukozës në gjak. A i mërën trupin nga diabetit tipi 2 dhe mund të zvogëlloj rezikun e ti me të pak të në 20%. Vaju është i mirë kundër inflamacionit. Pasurimi i ditësuar me vaj ulliri dhe ushqime të tjera me acide yndyrore omega 3 zvogëlojn inflamacionin në trup. Nga ana tjetër mund të ndihmojë në parandalimin ose shërimin e gjendjeve të ndryshme të lëkurës të shkaktuara nga inflamacioni. Përmirëson shëndetin e zorrëve. Disa lloje të bakterieve që jetojnë në stomak mund të shkaktojnë ulçer. Vaj është provuar se lufton bakteri dëmtuese, disa prej të cilave janë rezistente ndaj antibiotikëve vetëm 30 ml vaj ulliri në ditë mund t'i ofrojë në trupit shumë përfitime për zorrën tuaj. Ja. Vaji i ullirit është i mirë për trurin. Konsumi i rregullt i vajit të ullirit heq grumbullimin e pllakave brenda qelizave të trurit. Këto pllaka mund të shkaktojnë sëmundje të Alzheimerit, së më të mëtejshme mendore në botë. Njerëzit që pinë rregullisht vaj ulliri kanë një memorie më të mirë se ata që mbajnë një dietë me pak yndyrë. Vaji i ullirit është i mirë për shëndetin e kockave. Vaj u lirin dihmon njerëzi që vuajnë nga artriti reumatoik. Kjo funksionon më mirë kur kombinohet me vajin e peshkut një burimi pasur ma cide indirore omega 3. Për që gjendën të vaj u lirit, përmirsojnë odhimbjet e kyqeve në ngurtësime të mëngjesit dhe lehtësojnë në problemet të artritit. Vaj u lirit është i mirë për lëkurën të vaj. Vaj u lirit është një përbërës të lbesorë në shumë produkte kozmetike. Redukton skujqen, enkjen dhe mund të nga dalësoj e rullave vaj u lirit të vetit të fuqishme antibakteriale dhe si një dizinfektues neutral. A i ndihmon edhe në humbje në peshës. Shumë studime ka në treguar se ndikja e një ditë me zdetare e cila është pasur me vaj u liri, ka efekte pozitive në shëndetin e trupit. Më shumë se 180 njërës morën pjesë në një studim të revjeqar që përvoj se konsumi vaj të u lirit, indihmon dhe personat edhe në humbje në peshës. Vaj u lirit është i pasur me sasi të mirë të antioksidantëve. Vaj ekstra i pastër i u lirit është një ushqyës i veçan për trupin, përveç acideve ndyrore të dobishme që përmban, ka dhe sasi të do me vëzdoshme të efekteve pozitive për organizmin. Vaj u lirit gjithashtu është i pasur me agent të mirë anti -inflamator. Inflamacioni kronik më të sohet jetë një nëzitës kërësori problemeve të ndryshme, si ato të zemrës, sindromës metabolike, diabetit, alzajmerit, artritit, madje dhe obezitetit. Vajullirit mund të zvogëloj këto inflamacione dhe duhet jetë pjesë për bërse, e djetësua i ushqimore për të marrë vlerat më të rëndësishme për organizmit. Një lukë vajullirit shdo më nëgjesë zgjon shëndetin në e organizmit, i dhoron trupituaj energji, nërsa forcon imunitetin dhe siguron një mirë një më të plotë. Gjithashtu, vaji i ullirit është një nga vajrat më të mirë që duhet të shtohen në dietën tuaj. Ai është padyshim një nga dhuratat e mrekullueshme të natyrës dhe është i pasur me vlera kualitative dhe mbetet mbreti i shëndetit të mirë dhe kuzhinës së shijshme. Ai shton një shije të padiskutueshme gatimeve dhe recetave të ndryshme anë mban botës, por krahas e vlerat që çliron vaji i ullirit në çdo gatim janë në gjithashtu mirëbërëse për organizmin. Si pas të dhënave të health line, konsumi një luge vaju liri esë në mëngjes, ofron benefitet të qënësishme për organizmin dhe fuqin e ti gjatë ditës. Studime të shumë të kanë të reguar se njerëzit që konsumojnë regullisht vaj në ullirit, janë nuk pak të prirur të vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare, duke përshirë këtu tensionin e lartë të gjaku të atakun kardiak, nivelin e kolesterolin në gjak. Vlerat e vaj të ullirit janë të mdhaja, dhe mund të konsumojnë atë në djetën të ajur vëmëndje. Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvëndësoj në këshilën nga mjeku juaj ose ofru e se i kujdesi të uaj shëndecor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake në dërve primet ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta digjonit këtë video, do juftoja ti bonit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që da informohen dhe miqët e